Došao da vidite da došao mi što radio skupin ga on Musa Ibrahimi. Jemi në kuadër të emisionit drejt të vërtetës, emision ki i cili si shdo herë ka qëllim që të nëndihmon në qështjet shpirtore për dhe ato të jetës së përdiqme. Musa Ibrahimi personte në këtë emision e kemi teologun Bekir Ahlimi, kurse tema personte, pytje dhe përgjigje. O që ndëruar, mos pare të fanderoje që u përgjigje ftesës tonë, ti esh mësafirë në studio të Radioskupi që të kenë mundësi dhe gjuhesit tonë për mes frekuencave tona të ndëgjojnë disa këshilla nga Kurani dhe Suneti, sidomos në këtë rast pytje të cilat na i kanë dërguar dhe do të na i dërgojnë dhe gjuhesit tonë në numri 145925 ose të na lajmërojnë drejt për së drejti në 0255-1170. Fillimisht na falenderojmë Allahun e lartë madhërisëm i cili vazhdimisht na gëzon dhe na beqaton me çmirat e tij. Dëshmojmë dhe deklarojmë se nuk ka hyni që meriton adhurim veç Allahut Dhul Gjelali, cili është një parival dhe paortak. Gjithashtu dëshmojmë se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është pejgamberi i Allahut Dhul Gjelal dhe rob i tij, me të cilin Allahu subhanahu wa taala evoluoi vargun e pejgamberisë. Salavatet dhe selamet qofshin mbi këtë burrë, mbi familjen e tij të pastër të ndershme, mbi shokët e tij fesnik dhe sinqert, dhe mbi gjithë ata që sinqerisht ecin hapat e tij deri në ditën e gjykimit. Dhe padyshim se këto emisione që mbahen në valët e Radio Shkupit janë një dritare nëpërmes të cilës ne komunikojmë me dëgjuesit tanë dhe elus Allahun e madhërishëm vazhdimisht na beqaton me dije të dobishme dhe vepra të mira, na jep dituri që na ndihmon të përgjigjemi njerëzve me përgjigje të sakta, të cilat përgjigje do të jenë të dobishme për ta në jetën e kësaj bote dhe do të jenë të dobishme në ditën kur dalim para Allahut subhanahu wa taala. Dhe kjo është një udhëzim kuranor ku Allahu subhanahu wa taala i thot njerëzve: fes'alu ahle dhikri in kuntum la ta'lemun, pyetni të diturit kur nuk dini, dhe mbetet detyrë dhe obligim i të diturve, hoxhallarve në këtë rast, në lëmit e mësime fetare, që të përgjigjen pyetësve ose të interesuarve me argumente dhe fakte, si që përmen Allahu subhanahu wa taala kur thot bil bayyinati wa zubur, me fakte dhe argumente. Dhe në këtë formë, do thotë, nëse na ndërtohemi në këtë mënyrë, pyesim kur nuk dim, dhe përgjigjemi me fakte dhe argumente ata që din, atër krijohet një opinion i shëndosh, i cili do të ndërton mendjen dhe mënyrën e të menduarit tek muslimanët tonë në atë formë që do thotë të mbështeten në fakte dhe argumente, dhe në këtë formë ta kuptojnë fenë dhe ta praktikojnë fen ashtu si kurse e ka shpallur Allahu subhanahu wa taala, pa shtesa në te që quhen bidata dhe pa ilon mangut obligimet tona, do thot karshi të madhit Allah. A do të ketë rubi përgjegjësi për Allahu ditën e gjykimit nëse ai nuk ka pyetur për atë që nuk e di? Sigurisht që do të ketë përgjegjësi, do thot, dhe për këtë shkak obligimi i parë me të cilin e obligon Allahu Dhul Gjelal njeri jun është të mëson dhe të din. Andaj të gjithë në edhim se ajeti i parë që ka zbrit është Iqra bismi rabbike alladhi khalaq, lexo dhe mëson në emën të Zotit që të ka krijuar. Dhe gjithashtu ajeti tjetër ku Allahu subhanahu wa taala fa'lam annahu la ilaha illa Allah thumma astaghfir li dhanbika, dije se nuk ka hyni tjetër veç Allahut dhe pastaj kërko falje për mëkatet tuaja. Dhe kështu që i bëhet obligim secilit musliman të mëson nga feja aq sa i duhet në jetën e përditshme të tij. Dhe për këtë gjëra nëse ai nuk pyet dhe nuk interesohet, do të jap llogari para Allahut për këtë gjë. Dhe në mënyrë ilustrative, me shembull, është treguar kjo në një shembull ose rast në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ishin muslimanë një betejë dhe njëri prej muslimanëve plagoset në betejë dhe nesër kur zgjohet në mëngjes, zgjohet që themi na gjunup, ka nevoj për larje dhe shpërlarje, dhe e pyet një shok të vetin, thot, a duhet unë të lam, apo kam, do thot, arsye që mos lam, se jam i plagosur? Ky njeriu i përgjigjet pa dituri, dhe thot, jo, ti s'ke qare, s'ke zgjidhe që të përvesë të lahash. Dhe i lahat, plagët e ti, do më thonë, i pezmetohet,
edhe bot I zgjerohet plaga dhe vdes ai nga kjo plagë. Andaj kur e kupton këtë gjë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot ela saeluhu pse nuk pyeten kur nuk ditën. Edhe pastaj thot qateluhu qatalahumullah. E mbytën këtë njeri me përgjigjen e gabuar, Allah I vraft ata. Pse nuk pyeten kur nuk ditën? Se shërimi I ignorancës është pyetja. Shërimi I ignorancës është pyetja. Dhe kështu që duhet të mësojmë ne si musliman vazhdimisht që për gjërat që nuk I dim, të pyesim kompetentët. Dhe këtu kemi një problem që e hasim vazhdimisht në jetën tonë të përditshme, që njerëzit kur nuk din ndonjë gjë e pyesin shokun e vet. Dhe kjo ndodh për shembull në Facebook, në rrjetet sociale të ndryshme, në internet, në Messenger, në emaila, në komunikimet e ndryshme, dhe zakonisht kur të hapet një temë dhe nuk e din e pyesin shokun. Jo, do të pyesish kompetentin. Ashtu sikur se njeriu nuk shkon tek shoku I vet për të kërkuar ilaç për dhimbjen e kokës apo të barkut, por shkon te mjeku. Ashtu edhe për çështjet e fesë duhet shkon tek I specializuari për këtë lëmi. E tash dikush ka mundësi me thonë hoxh, po gjithë thënë janë hoxhallar, po dikush e përgjigje kështu, dikush ashtu. I themi, sikur se te mjekët, secili mjek I ka diagnozat e veta, që dallojnë prej mjeku tjetër, edhe pse bazën e shkollimit e kanë një, një fakultet mjekësisë kanë kry, për një specializim janë specializu, mirë po përgjigja ka të bënd, do thot, e para me faktet, argumentet shkencore që I din, dhe dyta me rasin konkret. Dhe për këtë që ka mundësi ndron qëndrimi I një mjekut nga tjetri në varësisht për rasit dhe rast. Por, gjithashtu ka mundësi të jetë dikush më I zgjut dhe më I kujdeshëm dhe më I vëmendshëm, tjetri mos jetë aq I zgjut ose I vëmendshëm. Dhe ashtu sikur se kërkojmë zakonisht mjekun më të mirë për shëndetin ton edhe të fëmijëve ton, ashtu duhet të kërkojmë edhe hoxhën më të mirë për shëndetin e besimit ton dhe shëndetin e besimit të fëmijëve ton dhe në këtë formë besoj që të kalot edhe kjo dilemë e cila paraqitet në mesin e xhamatit dhe muslimanëve dhe dëgjuesve ton. Atëherë fillojmë me pyetjen e parë personte, si mund të shmangem vezvesve nga friga për martesë? Kjo situatë ndodh që ti paraqitet edhe djalit edhe vajzës, sidomos nëse mosha për martesë vetëm se ka arritur do thot 25, ndoshta 28, ndoshta 30. Dhe për këtë shkak për mos vinë në situatë që të kemi frikë se do të martohemi apo jo, duhet ne të nxitojmë në martesë. Ashtu siç e ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ku ka thonë: "Ja mashara shabab, men istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj ayrini kush ka mundsi pe juve që të martohet, le të martohet, se me të e mbron derën e vet dhe e ul shikimin e tij." Dhe për këtë shkak ky hadith e mëson edhe djalin, edhe vajzën që të nxitohet në martesë dhe mos prolongohet dhe vonohet martesa. Dhe kur se cili njeri dhe mund djal apo vajz, mundohet që kur e shef një djal, për shemo që I pëlqen feja e ti dhe morali ti, kërkon nga baba I vet apo nana e vet që shikoni filani po më pëlqen, është mirë që dhe më thonë të ti vëndojmë një kapak se qështje ose të informohemi të dhe do të afrohemi ose kur një djalë e shef një vajzë që është e ndershme, është e moralshme, është fetare, I thot babës vet apo nonës vet, shikoni filan vajzë apo më pëlqen, është mirë t'ia çojmë një mësit. Dhe nëse kjo bëhet në kohën e vet, atëherë nuk do të vjen koha që me vonesën e martesës të vinë pastaj edhe friga që afua vallë, domethënë do të arrim që ta gjejmë partnerin e shëndosh apo të saktë të jetës sonë. Dhe si të qoftë, qoftë ajo që fillon kjo frikë në kohën e re apo pas shkak të vonesës së martesës, do të nisen duhet të gjithë ta dim se sikur se thot populli, askush s'ka mbetë pa martuar dhe kjo është e saktë. Dhe shumica dërmuese njerëzve janë martuar edhe nëse është vonuar martesa. Pasi që të gjitha këto gjëra janë caktuara te Zoti dhe kanë mendohet me lejen e ndihmën e Allahut, ajo që do të nuk duhet të kjon problem a do të martosh ajo, nëse don do të lehtësohet puna. Siç ka treguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë e malu fa kullu muyassaru lima khuliqa la punoni se pse si të kam ju lehtësu për atë që është krijuar. Ande dhe do të lehtësohet ti citata për nafakën tonë, për nasibin tan, për fatin tan, për do më thonë bashkëshortin apo bashkëshortën tonë. Dhe kjo është edhe vërejt nga praktika e përdishme. Shembull, është një djalë I ri dhe familja kërkojnë nuse për të. Shkojnë me një vend
i pëlqen familjes, për ata nuk janë dakord. Shkon në vendin tjetër, familja pëlqen për ata, pëlqen për janë nuk bëhet puna. Shkon në vendin në tretë, derisa ti vjen kismeti, do thotë lyp 4-5 vende, 6 edhe vjen drejt ajo që ka pas fat edhe kismet. Ndoshta kthehet te i pari që ka lyp e pastaj i mbushet mendja atyre dhe pranojnë domethënë këtë mësitni dhe këtë fesë. Dhe për këtë shkak, pasi që këto gjëra kanë mendohet, nuk duhet na të brengosemi për fatin e bashkëshortësisë, por ne duhet të brengosemi për kriteret e përzgjedhjes. Dhe kjo është më problematike se sa do të martohemi apo jo. Se gjithë do të martohen që e kanë ndërmend të martohen dhe nuk kanë ndonjë problem psiqik domethënë në lidhje me këtë temë. Por ajo që është me ka do të martohemi. A do të martohemi me djalë që ka fe dhe moral? Me atë vajtë që ka fe dhe ndëshmëri, apo do të martohemi me atë që na pëlqen në shikim të parë, që na pëlqen bukuria e saj, apo e ti, pasuria e ti, dhe do të fama e ti, se zakonisht do më thonë kemi në kësi situata kur dikush për vajzë e pëlqen një djalë pëse është i famshëm, ose pëse është mua beqor, ose pëse din të bënë shaka, do thot edhe krijon një simpati, do thot tek ata, pa marr parasysh a është i ndershëm apo nuk është. Edhe kundërta, por shumë ndoshta një djalosh dashurohet me një vajzë që është e bukur dhe simpatike, pa ja shikuar domethënë moralin, nderin e saj apo fenë e saj. Edhe për këtë shkak, nëse ata në fillim dashurohen dhe dashuria i verbron ata dhe nuk bën të mundshme të shohin mangësi të tjera dhe bëjnë hapin e kurorëzimit, nuk ju zgjat shumë, do më thonë, nuk ju zgjat ndoshta me muaj apo pak vite dhe vjen deri te divorci dhe ndarja për shkak se kriteri i përzgjedhjes s'ka qenë i sakt dhe i shëndosh dhe pastaj bëhen pishman, mirë po normalisht digjen, si themi na, dhe ajo përvojë e djegjes do të jetë shumë e hidhur në jetën e tyre. Për këtë shkak është më mirë të mos të nxitojmë në përzgjedhje, më mirë të kemi parasysh kriterin e përzgjedhjes, sesa të bëjmë hapin e pastaj të digjemi e të bëhemi pishman se ndoshta pastaj djegja mund të jetë sebeb edhe më i madh psiqik për ta shtu këtë frikë edhe këtë fobi nga martesa, për shkak se si thot një fjalë e urtë në atë popull jon, ai që digjet nga qumshti pastaj fryn edhe kosit. Dhe për këtë shkak, për mos të ardhet të kjo, na të shohim kriteret, konsultohemi me prindrit tan vazhdimisht dhe për ta zgjedh fatin, sepse na jemi tri, djali edhe vajza, dhe mund të jemi do të në ndikim të emocioneve, në ndikim të dashurisë së verbër. Pra asha nuk është mirë që vetë ta vendosish, konsultohu me babën, me nonën, vajza me nonën dhe babën, me motrën, me vllahën, nëse i ka më të vjetër, sa më shumë që konsultohesh e pastaj kur të konsultohesh dhe merr përshtypjen pozitive, e bën edhe istiharën, do i fal dy rekate namaz dhe e lutesh Allahut, o Allah, nëse kjo punë është hajër për mua, në dynjë e në ahiret, më lehtëso dhe më afro. Nëse është e keqe për mua në jetën e kësaj bote dhe jetën e pas vdekjes së ahiretit, më largo pra asë vepre dhe do thot largoj atë vepër prej meje. Dhe këtë dua kur ta bësh, kur ta konsultosh, do thot ata që du t'i konsultosh dhe bën istiharën, si që thotë imam i madhi Ibn Taymiyyah rahimullahu ta'ala, ma khabe men istashara al-khalq wa istakhara al-khalik, nuk humb njeriu i cili konsultohet me krijesat dhe kërkon hajrin nga krijuesi dhe pastaj let ecë përpara me lejen e ndihmën e Allahut, se do të vjen ajo që është më e mirë për të në dynjën e jetë. Andaj nuk duhet kemi trem dhe fobi, por duhet ecim drejt fatit duke përcaktuar kriterin e përzgjedhjes dhe se ajo që ka caktuar Allahu ka më ndodh, dhe nëse na jemi dakord me atë që cakton Allahu dhe i veprojmë sebepet, mësimet, udhëzimet që na jep Allahu, sigurisht se ajo ka më qenë hajër dhe e mirë për ne në këtë botë dhe kur dalim te Allahu subhanahu wa taala. Falë namazin, por ende nuk jam mbuluar, çdo ditë luftoj në këtë drejtim, por nuk mundem, nuk e di pse nuk mundem. Alhamdulillah që në këtë rast pyetësi ose pyetësja do të ka një përparësi, ajo është që e fal namazin. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po thotë ndërtohet Islami mbi pesë shtylla. E para është shahadeti, dëshmia se s'ka zot tjetër veç Allahut dhe se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguar i Allahut. E dytë është falja e namazit. Do thotë, nëse ajo ka thonë shahadetin dhe ka falë namazin, do të i ka bërë dy hapa të rëndësishme që janë dy shtylla të mëdha për shtyllat të Islamit. Dhe normalisht mbulesa është obligim për obligimeve fetare, dhe se ajo, do thotë, nëse nuk e përmbush këtë obligim, ka me dhonë llogari para Allahut subhanehu ve teala. Shpeshherë tek disa vajzat, tek disa femra,
ndikon ambienti që i rrethkon ata për mos më pas vullnetin e mjaftueshëm ta merr këtë vendim dhe këtë hap. Se në familje për shembull nuk është asnjë e mbuluar. Në rrethin më gjerë nuk është asnjë e mbuluar. Në shkollë ndoshta s'ka asnjë të mbuluar. Në rrethin e shoqërisë së saj s'ka asnjë të mbuluar. Dhe vendimi i saj për të mbuluar shumë i vështirë në aspektin shoqëror. Namazi i saj duhet të jetë aq i fuqishëm që ta bindë atë dhe që ashtu nivelin e besimit që vendimi i saj për të mbuluar të jetë pavarësisht rrethanave ku ajo jeton. Ta nxjerr kryesisht energjia e besimit, ta nxjerr kryesisht prej presionit të rrethanave ku ajo jeton, që ta tejkalon atë si barierë dhe ta merr këtë vendim. Normalisht është fillim pak vështirë, por nëse është e vendosur dhe e mbështetur në Allahun Dhul Xhelal, i ka bërë përgatitjen e terrenit, kuptimin e ka folë me shoqet për rëndësinë e mbulesës, për dobin nga mbulesa, se mbulesa nuk është pengesë në ndërtimin e karrierës, se mbulesa do thotë ka grot shkencëtare me mbulesë, më thotë është bërë pjesë e jetës multikulturore, dhe më ku njerëzit pa marë parasysh bëtë kuptimin e drejta, nëse janë të afta mund të ecin përpara. Dhe pastaj do të kur ta marrësh këtë vendim e ke shumë alet që ata të ballafaqohen me këtë vendim. Dhe normalisht besimi i madh e bën njeriun që mos t'i shikon pengesat, por shikon të fiton kënaqësinë Allahut. Dhe ky parim pastaj ja leton të gjitha barierat dhe pengesat që mund t'i ndodhin, domethënë asaj në këtë jetë. Dhe për këtë shkak Aisha radhiyallahu anha thoshte: "Rahimallahu nisal ansar", imshiroft Allahu grat e ansarve, të cilat nuk i ndaloi domethënë turpi që ose domethënë marrja ose friga që ata të mbulohen domethënë kur zbritja ajeti i mbulesës. Dhe kështu që muslimane kur e ka kuptuar se e ka obligim të mbulohet dhe që e ka me veti namazin si një ushqim të madh shpirtëror dhe imanit të saj, atëherë ajo duhet ta planifikon dhe duhet dhe të lexon mbi temën e mbulesës, mbi suksesin e grave me mbulesë, mbi dobin nga mbulesa, mbi dëmin nga lakurisia dhe zhveshja, dhe të bisedon me rrethin që pasaj kur ta merr këtë vendim, rrethin ta ketë me vete, se normalisht nëse është e sinqert, Allahu ka mja letu këtë çështje dhe njerëzve ka mja bërë normale dhe të kuptueshme këtë situatë, dhe pasaj do ta ketë shumë lehtë. Vendimi për të mirë, edhe nëse ka pengesa në rrugë, do të shijon një kënaqësi në ballafaqimin me këto peripeci dhe vështirësi dhe pengesa, dhe ndoshta ku pas një viti apo dy që të mbulohet, do t'i mungon të shijimi i asaj kënaqësie të imanit kur është ballafaquar me sfidat, dhe të cilat sfida më nuk i ka pasi që të gjithë e kuptuan se ajo është e mbuluar dhe ashtu ka me vazhdu. Dhe për këtë shkak tham, nuk duhet të hezitojmë, as ta prolongojmë, se fundit të gjithë na jemi si thuhet me shpirt, dhe askush prej neve nuk e din se në cilin moment ja jep amanetin ose shpirtin Allahu subhanahu wa taala. Kështu që për këtë motër të nderuar, duhet ta paramendon këtë gjë. Nëse nesër ose sot ose sonte ose tani i vjen melekul mauti me laçë i vdekjes me marr shpirtin, dhe ajo është pa e kryer obligim. A do të jetë e kënaqur shkon te Zoti këtë gjendje apo nuk do të jetë e kënaqur? Andaj këtë le ta mendon, nuk mos ta mendon se çka do thotë shoqja e saj, shokët e klasës, profesori i saj, punëdhënësi i saj, shoqëria, familja. Shikoj këtë, si japsh llogari, çfarë përgjigje japsh Allahu Dhul Xhelal se shkon te ai pa e kryer këtë obligim ka shi Allahu subhanahu wa taala. Kur ta ketë parasysh edhe këtë element, patjetër se do të jetë shumë lehtë për të ta vendosë. Na kemi raste të jo muslimaneve që janë bënë muslimane, edhe nga momenti që janë bënë muslimane kanë thonë shahadetin, kanë fillu me namazin dhe ma automatizëm jam mbulu. A është kjo? A nuk është turp që ne si muslimane, prej familjeve muslimane, që të prolongojmë mbulesën e ato që deri gjithë s'kan qenë muslimane, as bab, as non, as familje, as farefis, as kojshi, as ken, bëhen muslimane dhe janë me shami dhe insistojnë në te, sa që të mëllon të regohet një rast në Francë, rast konkret, se një grua me perë që jo me shami, shkon me një supermarket të blenë, dhe ajo shitse, do më thonë, që bën pagesën, e shikon me përbuzje, thotë, ja, jo, araba që keni ardhë, ju të huaj që keni ardhë, në nëzit jetën, do më thonë, me këtë form të veshjes primitive që e keni. Thotë, ajo pasaj, do më thonë, që e shfemën, e hek përqë, thotë, fatë, më vjen keqë, po nuk jam araba, jam franceze, që jam bë muslimone, dhe me vetë dëshirë e kam
vendosë që kështu dhe më thonë të vishë. Dhe para më ndonë e kësi rafë, se kur kemi dhe më jo muslimane që kërë ka kuptu islamin e ka vendosë që të jetonë si muslimane sinqerisht dhe seriosisht, edhe ti që jemi muslimane këtë familje dhe Allah ki hezitim dhe ki hamendje dhe ki labilitet nuk e vendosën për ta përmbush edhe këtë obligim kërshë Allah, lutë Allahun, pështet ju ati, ledzo, kërkon dhe imprejti, Allah ka me të letu dhe inshallah utala dhe të arish suksesit që ta të kalosh këtë barjerë dhe të fitosh knasin Allah subhanahu wa ta'ala. Jemi në kuadër të misionit drejt të vërtetës, më safi presonde kemi teologun Bekir Halimi, kurse tema, pyetje dhe përgjigje të dërguara nga dëgjuesit e tanë. Kurse mund të dërgoni pyetje të shumta në numrin 145925 ose të na lëmë drejt për drejt në numrin 0255111780. Pyetja e radhës është e ndaluar të mërtohen fëmijët me emra shqip por me kuptim të mirë. Parimisht çështja e emrave, parimi i parë kryesor që duhet ta ketë parasysh një familje muslimane është që emrit ketë kuptimin e mirë. Dhe këtë e nxjerrim nga praktika e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kur rastiste ndo një musliman të ri i cili kishte emër me kuptim të keq, janë dronë të emrit. Dhe për shemull kishte njëri që kishte emrin Murra, i hidhur. I thonë të berente, dhe më thonë për ti je i amël, ose je i but. Ose kemi për shemull njëri që kishte emrin i vrash, i thëke ti je i but. Dhe nga kjo parim, nga kjo vepër e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e nxjerrin parimin se emri në bazë duhet të ketë kuptimin e mirë, dhe nëse ka kuptimin e mirë, pa marë parasysh, a është në gjuhën shqipe, a në gjuhën arabe, a në gjuhën dhe më thonë e kulturave muslimane, nuk prish punë. Dhe për këtë shkak do thotë, tek ne emrat që kanë kuptimin e mirë, nuk lejohet do thot sipas të gjithë dietarëve domethënë bashkëpunë të jepet ai më shembull emri Besim, Bujar, Fisnik, Krenar, emra domethënë që kanë kuptimin e mirë, kuptimin që edhe fetarisht ushqehemi të kemi ato domethënie dhe përmbajtje. Normalisht se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pastaj tregon më të mirën edhe më të dashur të Allahu dhe të regon dhe thot se ahabul esma ilallahi Abdullah wa Abdurrahman, emrat më të dashura të Allahu janë emrat Abdullah dhe Abdurrahman, në kuptimin që e bëjnë njeriu në rob të Allahut dhe të Rahmanit të gjithë më shirëshmit. Por kemi edhe një element tjetër që ka të bëndë më thonë me kulturë. Shembul, nëse vëndim një emër në gjuhën shqipe që fetarisht dhe më thonë lejohet dhe nuk ka ku një farë pengese, por në aspektin kulturor, emrat që në lidhen në më thonë me kulturën islame, kam përparësi për shkak të gjurmëve historike që i len a njëri edhe pas djekës e ti. Në kur të vëndosh emrin Abdurrahman, ose emrin Muhammed, ose emrin Hasan, për shemull, që janë të përhapur në mesin e familjeve tona, alhamdulillah, kjo përveç që të regon se je shqiptar, të regon gjithashtu se je edhe musliman, dhe në aspektin kulturor e jep, dhe thot, e len një gjurmë historike, se në këto vende ka pasur në mënket kohë, në atë kohë, njërës dhe mënë që kanë qenë edhe musliman. Dhe për këshkak, fetarisht, nuk prish pun të vëndojmë emra shqip që kanë kuptim të mirë, të du të shtoj edhe një gjë që fatkesisht na bombardohemi sot me emra që nuk janë shqip dhe shpeshere ndodh një debat mes një shtrese që dojnë të shqiptarizojnë çdo gjë dhe neve muslimanve që thëjmë pse ti vëndojmë emra arabësh, emra dhe më thonë muslimanësh, kur kemi emra shqip. Ne themi parimisht për ishbun. Mirë po, sa jeni sinqertë ju në këtë kërkesa? Pse këtë kërkesë nuk e drejtoni edhe të tjerëve që vëndojnë emra nga kulturat e huaja, që nuk janë gjuhën shqipe? Emra që miren prej serialeve të ndryshme, emra që miren prej artistëve dhe këngëtarëve të ndryshëm. Dhe fatkesisht, domethënë jemi gjithashtu të bombarduar prej emrave që vijnë domethënë nga kulturat e huaja për ne dhe që japin domethënë një përshtypje ose një kuptim të gabuar për orientimin domethënë kulturor dhe fetar të atyre njerëzve që kanë këto emra. Dhe për këtë shkak them se nuk prish punë të vendot emri shqip nëse ka kuptimin e mirë, por po të ketë edhe elemente fetare islamit ishte edhe më mirë për shkak të aspektit kulturor që e len njeriu si gjurmë pas vete në vendin ku ka jetuar dhe ku ka vepruar. Selam aleikum hoxha, aleikum selam, kam një pyetje në lidhje me shpërblimin që marrim kur lexojmë Kur'an. E dim që nëse lexojmë Kur'an arabisht, për çdo shkronjë fitojmë nga 10 sevape. Mirpo, a vlen ky shpërblim edhe nëse dëgjojmë Kur'an
Pra për çdo shkronjë që ndëgjojmë të fitojmë nga 10 sevape, sepse nuk e di, nuk di të lexoj arabisht, mirë po dëgjoj shumë Kur'an. Allahu shpërblet me xhenet. Fillimisht ne i themi kësaj këtij njeriu që e bën këtë pyetje, Allahu të shpërbleft për interesimin dhe elhamdulillah që je duke bën një vepër, ajo është dëgjimi i Kur'anit. Por me dëgjim të Kur'anit a mund ta fitojmë shpërblimin e leximit? Do thotë nuk është e mundshme, pse dëgjimi është një vepër, leximi është një vepër tjetër. Dhe në hadith është treguar qartë, kush e lexon një shkronjë nga Kur'ani, për atë shkronjë ka 10 sevape. Nuk them se Elif Lam Mim është një shkronjë, por Elifi është një shkronjë, Lami është një shkronjë, Mimi është një shkronjë dhe për çdo shkronjë prej këtyre i kemi nga 10 sevape, domthonë vetëm kur themi Elif Lam Mim i kemi 30 sevape dhe në sipas hadithit dhe sipas shkallimit të dietar nuk hen dëgjimi i Kur'anit në këtë problem. Por nëse themi a ka shpërblim nga dëgjimi, po, pa dyshim se ka, se Allahu Dhul Gjelal në Kur'an thot, idha kuri el Kur'anu festemi u lehu wa ansitu, la allekum turhamun, ku të lezohet Kur'an, heshtni dhe dëgjone me vëmendje nëse doni të më shironi. Pa dyshim se dëgjimi i Kur'anit është adhurim, edhe ka shpërblim, por nuk e ka shpërblimin të cilin dhe më në jep, ta kuptojmë hadithi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se kjo ka qenë praktik edhe në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili kërkonte prej Abdullah ibn Mesudit radiallahu anhu të ndëgjon prej ti Kur'an, të lexon ai Kur'an dhe kjo të ndëgjon prej ti, dhe thashë Abdullah ibn Mesudit, ja Rasulullah, aqra wa alayka unzil al-Qur'an, të lexoj para teje e Kur'an ti të ka zbrit, thëke Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, uhibbu an asma wa min ghairi, dëshoj të ndëgjoj prej të tjerëve. Dhe për këtë shkak do të tregon se dëgjimi Kur'anit është adhurim dhe është vepër e mirë, por nuk e merr sevapin e leximit dhe ja kisha shtu kësaj përgjigje edhe do të inkurajimin dhe këshillën këtij pyetësit dhe të tjerëve që janë në kategorinë e tij, mos hezito, do të tani që sot vendose në zemrën dhe mendjen tonë që të shkosh të vijosh një kurs të mësim leximit të Kur'anit tek hoxhallart, tek do të thot mektebet që janë domethënë në vendin tan ku ti jeton, qytetin tan, fshatin tan, në lagjen tonë e kështu me radhë. Fatmirësisht në të gjitha qytetet shqiptare dhe xhamiat shqiptare dhe lagjet ka hoxhallar që u mësojnë njerëzve leximin e Kur'anit, qoftë ato fëmijë apo të vjetër të moshuar. Dhe kështu që ti nëse ke, do më thonë, i ke bo 15 vjet, 20 vjet, 30 vjet, 40, 50, 60, mos hezito, vendose dhe shko, lezo, dhe kemi në rase shumë të njerëzve, që edhe pse kanë mbush 50 vite, apo 60 vite, kanë shku dhe, kanë viju kursin e mësim leximit të Kur'anit, dhe kanë arritë sukses që pas 5 muje, pas një vjeti që ata të lezojnë rrjedhshëm Kur'anin, dhe ka qenë një ushqim shpirtënor, si të mos për një shtresë të pleqve që do thotë janë pensionista, nuk kanë shumë angazhime, nuk kanë punë, nuk kanë detyra shtëpiake, domethënë janë të lirë dhe ata kanë shumë kohë dhe kanë problem se si e menaxhojnë kohën. Dhe leximi i Kur'anit është një ushqim i madh. Ne kemi urrejtë shumë print tonë, gjyshër tonë, domethënë që ata që dinë të lexojnë Kur'an dhe kanë do të një angazhim me cilën mirën i cili u afreskon shpirtin edhe mendjen dhe është një adhurim i cili i sjell bereqetet të mëdha shtëpisë ku ai mirët me leximin e Kur'anit. Për këtë shkak mos hezito, vijo kurs të mësim leximit të Kur'anit dhe të arrish sukses e pastaj nuk do të kesh nevojë ta bësh këtë pyetje se do të jesh për atyre që lexon dhe fiton sevapin e leximit. Selam aleikum, kam një pyetje në lidhje me leximin e Fatihas në namazet me zë kur jemi imam. Pra duhet të lexohet nga xhamati Fatiha në namazet me zë kur jena me imam, dhe sa mendime ka për këtë çështje dhe cilë është mendimi më i saktë? Allah ju dhash të mirë. Është një çështje që shpeshherë parashtrohet si pyetje nga xhamati, pasi që në këtë çështje ka mendime të ndryshme të ulemave. Tek ne ajo që ka qenë e zakonshme dhe që ka qenë e mirënjohur nga medhhebi Imam Ebu Hanifes rahimullahu taala është që xhamati nuk lexon Fatihën kur falet me imam, as kur lexon imami me zë namazin, as kur lexon pazë. Domethënë as namazin e sabahut, as të drekës, as të qenis, as të akşamit, as të yatsis. Dhe ka mendim tjetër të medhhebit të Imam Shafiut rahimullahu taala, i cili thotë se Fatihaja duhet lexohet Imam Ahmedit rahimullahu taala, se Fatiha duhet lexohet në çdo namaz, qoft ai namazi që lexohet me zë apo pa zë, edhe në sabah, edhe në drekë, edhe në qini, edhe në akşam njatësi, kur falet me imam, imamin vetë tin vete. Dhe në dy mendime të kundërta, dhe normalisht argumentet fetare janë të shumta në lidhje me këtë temë, saqë ulemat kanë shkruar libra të shumta special për punën e këndimit të Fatihas pas imamit kur falesh me imam.
Dhe ky debat është I vjetër historikisht, por ajo që unë personalisht e kam marrë si konstatim duke I analizuar argumentet fetare, që është në ato ajetin nga Kurani Fesnik, apo hadith dhe pejgamberit a.s. Dhe që pase kam gjetë që një numër më I madh I djetarëve e përkraket si mendim, është një mes të dy mendimeve, mendimit të imamit të madh Ebu Hanifes rahimullahu ta'ala, që nuk duhet ta lexon xhamati asnjëherë Fatihan, dhe mendimi Ahmedes se duhet ta lexon çdo herë Fatihan, pa marr parasysh e lexon imam me zap pasa. Është mendimi I tretë që është mes kësaj dhe asaj, është që kur imami lexon me z, xhamati hesht dhe mjafton dëgjimi I Fatihas, që llogaritet lexim aty. Aty. Dhe kur imami lexon pa z, atëherë ti lexon domethënë në vete dhe nuk e ki, domethënë nuk I bën pengesë imamit se imami lexon pa z dhe ai nuk bën ty pengesë se ai lexon pa z, ti lexon pa z. Dhe normalisht kjo është mendim që argumentet fetare e ndihmojnë dhe mendoj se është një mes të cilin është mirë ta ndjekim, do të thotë se edhe I zbatojmë hadithet që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam s'ka namaz pa leximin e Fatihas, po edhe lexim edhe zbatojmë argumentin se leximi I imamit është lexim për xhamatin ose ajeti kuranor ku thot kur lexohet Kurani ju heshtni dhe dëgjoni me vëmendje. Domthonë këtë formë I zbatojmë të gjitha argumentet fetare dhe mendoj se e ja qëllojmë një mesit të artë I cili në këtë rast do të ishte mirë të zbatohet nga muslimanët tonë. Selam aleikum, a janë veprat kush plotësues I imamit apo kush I domosdoshëm? Për shembull, nëse një njeri e deklaron veten musliman e thotë shahadetin por nuk vepron në farzet, a është edhe ky njeri musliman vetëm me deklarimin e shahadetit apo jo? Është një çështje gjithashtu shumë me rëndësi që duhet të sqarohet. Sepse kemi, do thot, edhe këtu kemi dy skajsime, kemi njerëz që mendojnë se po e tham shahadetin dhe zbëm asnjë vepër të mirë, madje I bëm shumë vepra që e shembin besimin, na mjafton neve shahadeti. E kjo është mendimi I murxhave që do thot e largojnë veprën nga besimi dhe thonë që mjafton bindja apo edhe shpreha për të qenë besimtar. E besove Zotin dhe the shahadetin, bën çka të bësh, je musliman. Edhe nëse I përulesh idhujve, edhe nëse therr kurban për idhujt, edhe nëse I bën sejdë idhujve, dhe thot, edhe nëse shkel mushafin për shembull, këto vepra ata dhe nuk ta shembin imanin. Të janë murxhat, është sekt I devijuar nga historia islame që nuk ka sot domethënë I thartë. Dhe të tjera që thënë se çdo vepër është pjesë për bërëse e imanit. Nëse e praktisim vetëm një vepër, ne e shembim tër imanin. E këtë janë dhe më dhënë havarigjët, një sekt gjithashtu I cili nuk ka shtrile të gjërë në kohët bashkore, do thot janë individ të pak që janë dikimin e kësaj shkolla dhe më dhënë të devjuar të besimit, që logarisin çdo vepër pjesë për bërëse e imanit. Nëse mungon ajo pjesë, mungon I tër imani. Do thot, këta e llogarisin për shembull në aspektin normal e keq kupton argumentet fetare e para dhe dyta marrin argumente logjikore them për shembull numri 10 për të qenë 10 duhet të jenë 10 numrat nëse mungon një shi për shembull atë është 9 nuk është 10 andaj nëse mungon një vepër mos është iman ajo është do thot nuk emërtohet iman dhe kjo nuk është e saktë se ulemat e helisionit kanë dhënë përgjigje këtyre dhe kanë thonë pem as I pem ka shumë dek nëse e pret një dek përsërim betë të pëmë, nuk I thuti për shumë mëllë trunk, po I thut pëmë. Dhe për këtë shkak dhe thot, besimi përbëhet prej bindjes që është në zemër, shqiptimit të kësaj bindje që e thu me gju, dhe veprave të gjymtyrëve. Dhe veprat ndohen pase në dy kategori, janë veprat e zemërës dhe janë veprat e trupit. Dhe veprat e trupit, dhe thot, vetëm për namazin, normalisht për shumë, nëse nuk e thu shahadetin, këtu ka I gjma se kush nuk e thot shahadin nuk është musliman. Se vetëm beson me zemër dhe nuk e shqipton, të gjithë ulemat e hrisonitit thënë me konsenzus se a njëri që nuk e shqipton shahadin nuk është musliman. Pas shahaditit, vetëm të braktisja e namazit ka divergjensë të madhe mes ulemave se lërësi I namazit është musliman apo nuk është musliman. Një pjesë e ulemave thënë që kush e lën namazin pa marë parasysh dhe më dhënë me mohim apo pa mohim nuk është musliman, atë janë pakicë e ulemave, dhe shumicë e ulemave thënë që nëse njeriu e lën namazin, po nuk e mohon, është musliman, nëse e lën namazin dhe mohon, nuk është musliman. Kurse të vepa tjera, do të gjithë ulemat thënë që kush I lën është musliman, po imanin e ka të do. E tani, të janë vepat e gjymtyrëve, të vepat e zemrës, si që është dashuria, shpresa, friga, mbështetja, e kështu me radhë, atër ato
ato vepra të zemrës janë obligative, janë për pjesë përbërës e imanit. Nëse ato mungojnë, a njëri s'mund tjetë musliman. Nëmë, ka vepra të gjymtyrëve që disa nëse janë, është musliman, nëse nuk janë, nuk është musliman, dhe ka vepra të zemrës që nëse janë, është musliman, nëse nuk janë, nuk është musliman. Dhe për kështë ka, ka nevoj për një trajtim më të detajizuar që mës të keq kuptohen pas e qëndrimet dhe na të marim guzimin të logarisim jo musliman, dhe që thua të veprojmë me regullin e tekfirit, të anatemosin, të bëjmë tekfir njërjun, që edhe një vepër të gjymtyrave, duke mos e bërë këtë analizë të detajizuar se për çfarë vepra flitet. Dhe kështu, domthonë kur është analizuar kjo çështje nga mesi i dietarëve, kanë thonë domthonë kjo çështje se nuk mjafton vetëm shahadeti nëse bëjmë vepra që shembin atë, por nëse kemi veprat e gjymtyrë, veprat e zemrës si bazë, kemi disa vepra të gjymtyrave, ne mbetemi musliman, edhe nëse bëjmë gjunoha, por nëse na humbet veprat e zemrës, na treten, na shembin, atë na shembet imani dhe nuk ka në zemrën tonë as pak iman. Selamun aleykum, deshta me ditë se a mundet shitani me hynë mendjen një lutë dhe me mendu gjëra që të qojnë drejt devijimit dhe si me i largu mendimit të tila, Allah vishtu blesh. Shejtani e ka obligim me ka bo vetës që vazhdimisht me të deviju. Mirë pa e nuk mundet me vendosë për ty. A i nga të smon, të bën cytje, vezvese, të jep mendime, por tia i që e vendosë, dhe të shejtani nuk ka pushtet në dajteje. A i për shemull, si kurse shitësi, vjen një agent që e shet një mal, ose i ka 5 malë, për shumë 5 lojet të malërove, edhe vjen edhe flet me ty, të ofron njërin mal dhe fillon të binë se do arsye këti malit, pse ta, du të ablesh këtë mal, çmimi, kvaliteti, mungesa e këti malit, për shumë dhe të flet. Dhe nëse a i të binë ti, ti e vendosë edhe e blenë. Po nuk ta mbush syrin, domon nuk e blen. Ashtu edhe shejtani vjen dhe të ofron ofertën e tij. Domon të mundohet me të mashtru duke e zbukuru të keqen. Po tia që e vendos e bën apo nuk e bën. Dhe kështu që domon pyeti kur thot a ka mundsi shejtani me hyjë në mendjen e njeriut, kuptimin me dominu me mendjen nuk ka mundsi. A ka mundsi me cyt, me bo vezvese, me e zbukuru të keqen? Po, kjo është ajo që aje e bon i premton premtime të rrenshme, i azbukuron të keqen, e frikson nga vazhdimin në rrugën e mirë, kretë të për të argu atë për të mirës dhe për të ndihmu ka e keqa, por aje që e vendosi e ti. Dhe ka një rast, për shumë, kur shejtani, shejtani futet gjini, shejtan, futet në trupin e njerëzit. Dhe mbi të bëhet sihr dhe magji. Atë është rast tjetër ku ai më ka, domethënë kontakti i tij me mendjen e tij dhe zemrën e tij ku e vendos është i dobë se është mes tij dhe atij vendimit, domethënë shejtani apo magjia dhe e pengon atë të merr vendime të sakta. Mirëpo në situata të tjera ti ai që domethënë e vendos, shejtani nuk dominon me ty, nuk ka pushtet absolut dhe këtë tregon Allahu në Kur'an, lejsa alekum lejsa nuk i thot shejtani se sket i pushtet domethënë mbi njerëzit për dhe kjo është domethënë ajo që e thënë të gjithë dietarët se shejtani nuk ka pushtet mbi njeriu, njeriu është ai që dominon mendjen dhe zemrën e tij dhe ai që i merr vendimet dhe i bën veprimet, ai mundet me cyt, mundet me bovezvese, mundet me azbukuru, mundet me friksu, mundet me kresnu, ama ti e ai që e vendos, andaj për të mirën shpërblesh dhe për të keqen dënosh. Dhe për këtë shkak nuk është arsye tim dhe justifikim ajo që her pas here domethënë mundohet dikush me vallaj mashtroj shejtanin, mshtyni shejtanin me zot apo nuk shtin me zot, po ai të mashtron po, të azbukuron po, ama nuk mundet ai me vendos për ti, po ti ai që e vendos. Assalamu alaikum, u të ndëruar, a e kam haram nëse i ki pri orës me shku me falë gjuman? Da, dhe shtu bërë. Unë e mendoj se e drejta dhe e sakta është që na mos detirohemi të bëjmë gabim për të bënë një të mirë. Edhepse në situatat tona dhe rrethonat ku na gjindemi, na detirohet shpeshere që të bëjmë gabime për të bënë të mira. Dhe kjo pa dyshim nuk është e drejtë dhe nuk është e sakta dhe duhet ta korrigjojmë. Për ta korrigju këtë, unë mendoj se për këtë nxans apo student është më mirë që ai të flet me kujdestarin e klasës apo me profesorin e lëndës dhe të kërkon leje, për shembull që në kohën e xhumës shkon xhumë. Para kësaj, nëse ka më shumë se një njerëz që del ta falë xhumën, është mirë që ta bëjë një kërkesë
drejtoria e shkollës që ditën e xhumë, në vend se të ketë 6 orë, ti ket 5 orë, domethënë, që ta kenë të lirë kohën për me shku në me fal namazin e xhumës, pasi që në vendet tona domethënë ditën e xhumës është ditë punë, nuk është ditë pushimi siç është në botën islame. Dhe kjo do të ishte mënyra më e drejtë, më e saktë domethënë. E para, nxënësi nëse është vet individ vetëm ai falet, flet me kuristarin e tij apo profesorin e lëndës, kërkon leje prej tij, s'ka nevojë me ikë. E dyta, nëse ka ma shumë, të bëj një kërkesë kolektive dhe të drejtorie e shkollës, kolegiumi arsimtar profesorëve, që ata ta kenë parasysh ditën e xhumës dhe të bëjnë domethënë lehtësime. Gjithashtu, e shfrytëzojmë rastin që të këshillojmë edhe profesorët, që janë domethënë profesorë në shkollat e ndryshme, të mesme dhe fillore, se arsimtar, që ata vetë kur e bëjnë hartimin e plan programit ta kenë parasysh ditën e xhumës. Dhe më zbonë dhe më thonë neglijent dhe të marë në këtë drejtim që ta injërojnë kresi gjumon si kurse nuk eksiston ajo, dhe më thonë si e vërtet. Ditë e gjumon e ka namaz e gjumon, se namaz e gjumon është obligim për se cilin të moshëritur. Dhe falet në gjami, nuk mund të falet në shtëpi vetë, për du të falet me gjemat. Dhe në kësi situatë, mendoj se te i kalohet kjo ku ka mirë kuptim. Nëse ndodhë që s'ka mirë kuptim, dhe gjindesh para situatës që ose orën, ose namazin, atë të mbetet obligimi namazit që nuk mund të lahet, përveç se nëse jemi në një qytet ku ka xhamia që një xhamia e fal në orën 1, për shembull xhuman, edhe ka xhami që e fal në orën 3. Për shembull tani në Shkup ka qenë disa vite tradit që verës kur është ditë e gjatë që me fal xhuman në orën 3, domethënë një prej xhamive që aty që ik për shembull në orën 1 ta ketë mundësi me fal në orën 3, ose nëse një xhami për shembull e fal shkurt xhuman e xhamia tjetër e fal gjatë, e mund është me mritë ajo gjamia që e falë gjatë, dhe më thonë me mujtë me mritë ajo gjamia që e falë gjatë. Kërësore, duhet me gjithë një variant që mësmet ikë gjumoja për atë që është i moshëritur, që ka hinë bëllukë, se atje aje ka obligim, dhe duhet vazhdimisht të përdor metodat e urta, metodat e menqura, metodat e qeta, metodat e komunikimit dhe besedimit për të arritë diri te, dhe më thonë e drejta jote për të adhuru Allahun sipas asaj që të ka mësuar Allahu. Normalisht edhe prindit duhet të ndihmojë, gjithashtu prindrit e nxënësve të tjerë, dhe në këtë formë domethënë që të bëhet faktikisht një ndryshim pozitiv në mënyrë normale, në mënyrë të komunikimit, bisedimit, bindjes, fakteve, argumenteve. Kjo është ajo që na e promovojmë dhe kërkojmë, dhe besoj që në këtë formë do të ketë ndryshime pozitive, dhe alhamdulillah Allahu që kemi na, sidomos në Shkupa dhe vende tjera, shumë shkolla ku profesorët kanë një mirë kuptim në lidhje me këto fenomene dhe i respektojnë, dhe normalisht kjo bëhet sebeb që ata pastaj të kenë edhe respektin e madh për nxënësve, të duhen, të respektohen, të mbrohen, dhe normalisht rritet edhe cilësi i shkollimit të atyre shkollave ku profesorët kanë e gjenë një gjutë përbashkët me nxënësit dhe prindërit e tyre në lidhje me të gjitha kërkesat dhe nevojat që kanë ata në vendin ku jetojnë. Selamu alejkum, si e kanë hallin ato njerëz që nuk kanë respekt ndaj njerëzve, po marr parasysh kush është përshëndetja nga struga. Si e kanë hallin ato njerëz që nuk kanë respekt ndaj njerëzve. Normalisht se muslimani, po marr parasysh se po muslimani duhet të respekton tjetrin. Nuk duhet ta përgojon, nuk duhet ta ofendon, nuk duhet ta nënshmon. Duhet ta mëshiron, të jetë i drejtë me të. Këtë janë porositë kuranore, porositë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nëse është musliman, i ka dy obligime ndaj ti, edhe se është njeri, edhe se është musliman. Nëse ka edhe akraba, i bën tre obligime, edhe njeri, edhe musliman, edhe akraba. Nëse nuk është musliman, e ka obligimin ndaj ti si njeri, dhe neve në mëson Kurani dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që të jemi të respektojmë të gjithë njerëzit, në më thonë pa marë parasysh cilës fej të takojnë, dhe dhe më thonë, a janë musliman dhe a nuk janë musliman. Andaj hadithet e shumë ta, për shemëll, el muslimu ehul muslim, la jëdhlimuhu, wa la jahkiruhu, wa la jahdhiluhu, muslimani është vlaj, muslimanit nuk e ofendon, nuk e nënshman, nuk e tradhdon, nuk e dërzan. Ose për shemëll, hadithi tjetër këtë të pegameri sallallahu alaihi wasallam, mos u urejni me zveti, la të bagadu, wa la të hasedu, mos keni zili me zveti, wa la të nafaru, mos ik njëri për tjetit, por bëhuni vlazër. Andaj gjitha këto argumente dhe porosi do të mësojnë muslimanin që të ketë respekt ndaj tjetrit, mos ta nënshmon, mos ta ofendon, mos ta përgojon, mos të shpif ndaj tij, po thjesht ta respekton si krijesë Allahu dhe Xhelal. Nëse është i mirë, i bëhet i shtohet obligimi i respektit. Nëse është i keq, i bëhet obligim ta këshillon atë,
nëse domi I ti do thot kalon suazat e ti si individ dhe dhe, dhe përhapet apo shtrihet edhe tek të tjerët atë na bëhet obligim nga respekti që kemi të ja ndalim zullumin atij siç ka thon pejgamberi sa ndihmoje vëllahun tan kur bën zullum dhe kur I bëhet zullum tha sahabët e kuptojmë ta ndalim kur I bëhet zullum e si ta ndalim kur bën zullum thot e ndalni nga zullumi dhe kjo është për respektin ndaj tij që e kemi por në mënyrë të urtë të butë domethën që qëllimi është që të ndalet zullumi I tij që bëhet domethën dhe shtrihet tek njerëzit e tjerë dhe kjo është pjesë e edukatës islame që në të na mëson pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shembulli I dashur I dhe ajetet e shumta të Kuranit fatkesisht kemi raste të ndryshme ku njerëzit nuk I përmbahen këtyre rregullave e këtë rast nuk është fajtor Islami e as Kurani e as Muhamedi alayhisalam po janë fajtor njerëzit që kanë keq kuptuar apo ala nuk janë edukuar sa duhet me Islam u kanë mbet nga ignoranca dhe traditë e tyre familjare, kombëtare, kulturore, rajonale kështu më radh andaj ata në këtë moment nuk sillen si musliman po sillen si ajo pjesa jo islame që është në karakterin e tyre Salamu alaikum, dua një spjegim nga ju. A mund të më thoni diç për jetën në ahiret, çfarë do të ndodhë me njerëzit në ahiret, sa të jetë moshë e tyre, a do të jenë në moshën ashtu si kanë vdekur, apo do të jenë të ri në ahiret? Kjo pyetje, do thot, e cila shpeshe I tangon të rit, u intereson se si a thu val do të kalim pas vdekjes tonë, të regon një kureshtje të mirë, por unë e mendoj se Nëse dojmë të dim se si do të jetojmë në ahiret, duhet të shohim si punojmë dynjo. Se si që thot e fjale urt islame, dynjoja është tokë mbjellëse e ahiretit. Nëse këtu mbjellim pun të mira, I korim atje të mira. Nëse këtu mbjellim të shia, atje I korim. Kjo është një e para. E dyta, se I përket jetës e ahiretit, për nga mejrës rëllahu aliku, se më ka të reguar se atje njëri jeton I ri dhe nuk plakët. I shëndosh dhe nuk smurët. Ati jeton dhe nuk vdes. Dhe han ushim dhe nuk ka jashtje. Dhe tregon se në hadithe tjera njerëzit do të ringjallen në moshën e Isa alayhiselam, 33 vjeçar, në bukurinë e Jusufit alayhiselam. Dhe këto janë domosdoshmë përshkrime që na tregojnë se nëse vdes 80 vjeçar do të jesh aty I ri. Pse? Për të kuptuar se ahireti nëse bëhemi të gjennetit, e inshallah Allah në bënd të këtil, është vend ku na dhe të knaqemi maksimalisht. Andaj, nësi je plak, të tanat mirat me I pas nuk mund të knaqesh. Andaj, Allah u tjep mosh të re. Andaj, tjep shëndet dhe nuk smurësh. Andaj, nuk plakesh, se s'ka koha tje, nuk ka dit edhe nat me kalu koha, që ti dhe më thonë më u plak. I ke shëndet dhe nuk smurësh. Dhe ushimi jot dhe thot nuk është me të meta, ose nuk ka të pricat pa nevojshme për ty që ti me pas nevoj për jashqitje, si kur të ndodhë mëshimet e dunjos. Dhe duke pas për e që shkito elemente dhe nuk vdes ati jeton për gjithmon, atëherë, kretë kjo të regon se ahireti, konkretisht gjenneti, është I krijuar që ti të knaqesh pa kufi. Që do mund, në asë një send mos të kesh dhimbje, për shumë këtu, mund të jepet mundësia të hash një ushqim shumë të kandshëm, shumë të lezetshëm. Mirëpo nëse e tepron, Fillon me dhinë barku. Nëse e tepron, do të vjelish. Do më këtë atë lezet, atë knasi e humbë. Atje nuk ka. Nuk ka kësi elementet, sepse do më thonë nuk ka, faktisht këto veti negative që janë. Atje do më kështu jetohet. I ri, i bukur, i shëndetshëm, i fuqishëm, pas mundje dhe pa nevoj për jashtje, do gjithashtu pa lindje të fëmijëve, do të gratë, përshka këtë dhimbjeve që ka lindje, përshka këtë të problemeve që I sjell dhe jeton domthonë të gjithë aspektet të mundsohet që të shijosh kënaqësinë maksimale të të gjitha epshet tuaja që I ke, edhe epshin për marrëdhënie intime, edhe epshin për ushqim, edhe epshin për bukuri, edhe epshin për pasuri, edhe epshin për pushtet, do të kesh do thotë mbretërinë tënde, gruan tënde mbretnesh, huriat në shërbimin tën, ushqimet e lloj-llojshme të xhenetit, të cilat vetëm ke nevojë të mendosh për t'i pas ato të t'i kesh, vetëm se ti mendon t'a marrësh ajo të afrohet, I ki krojet e ndryshme të qumshit, të mjaltës dhe verës, që janë domethënë ushqime që japin kënaqësi besimtarit, domethënë atje është vend për t'u kënaqsh, për xhenet u flasim. Zoti na bëv xhenetli. E mos flasim për xhenem se atje është shumë keq. Atje është shumë keq. Aq sa shumë kënaqemi në xhenet, aq do të vujmë atë në xhenem, si I përshkon Allahu xhelal, Zoti na rujt
dënimet e llojshme dhe kategoritë e llojshme të vuajtjeve, dëshkimeve, dënimeve që i pejtojnë gjehenemit atje. Selamu alejkum, hoqë nderuar, si mund të menaxhoj zemrimin? Nga sonë jam shumë nervoz, mirë po më kalon shumë shpejt. Edhe pendona me fjalë që për fjalët që thon ose veprat që bëj. Çfarë më këshillon Allahu ju shpëlbej? Po, sikur se ti na shqiptar në përgjithësi jemi gjithë njerëz që shumë shpejt zemërohemi dhe idhrohemi dhe kjo është një met e jona kolektive. Dhe nga përvoja ime në komunikim që nuk është shumë e madhe, unë jam i ri gjithashtu dhe nuk mund të pretendoj se është e saktë kjo që them, po nga jo përvoj që vetëm se i ka dy dekadat plota në komunikim me njerëz të ndryshëm, kam ardhur në përfundim se ne si shqiptari kemi dy vese të cilat na kushtojnë shumë. E para është hidhrimi i shpejt dhe dyta inati. Hidhrohemi shpejt, pasë inati nuk na lën të kthehemi dhe të kërkojmë falje për gabimin që kemi bën hidhrim. Dhe të dy vese neve na kushtojnë shumë, edhe në nivel individual, familjar, shoqëror, kolektiv, po edhe në nivel të popullit, domethënë dhe kombëtar. Dhe për këtë shkak do thotë na jemi shumë të shkallët të udhëheqim njerëz të huaj dhe nuk jemi të aftë të udhëheqim popullin ton. Jemi shumë të shkallët në veprime individuale dhe jemi të pa aftë në veprime kolektive. Andaj për ta ilustruar më mirë këtë kemi punën e sportit, andaj ki karatist shqiptar me përmasa botënore, ki bokser shqiptar me përmasa botërore, ki judist shqiptar me përmasa botërore, ki mundës shqiptar me përmasa botërore, ama s'ki ekip futbollit me përmasa botënore, s'ki ekip basketbollit, s'ki ekip handbollit. Domthonë, më njëherë si të kalon nga rrafshi individual në rrafshin kolektiv të shqiptar të shef dallimin e madh. Individualisht i ki shumë lart, kolektivisht i ki shumë poshtë, tregon se kemi problem për shkak se i dhrohemi njëri me tjetrin shpejt dhe kemi inat ose mbajmë inat në tjetër dhe kjo nuk na lën që na të afrohemi edhe të mbushim boshllokun e njëri tjetrit. Sidoqoftë, ky djalë që e thot këtë fjalë, këtë breng që e paraqet, zemrohem shpejt. Ka një shok i Muhamedit alayhi salatu wasallam, i ka thonë ja Rasulullah, ausini, o i dërguar, më jep një këshill. Ka thonë la taghdab, mos u zemro, mos u mlefos, mos u hidhro. Ka thonë edhe një tjetër, ka thonë përsëri, mos u zemro, mos u mlefos, mos u hidhro. Ka thonë një tjetër, ka thonë mos u hidhro, mos u zemro, mos u mlefos. Sepse hidhrimi dhe zemrimi dhe zakonisht bëhet sebeb që njeriu të merr hap apo të thotë fjalë jo të saktë, jo të urtë, jo të menduar mirë, e cila mund bëhet sebeb që të prish një punë që ndoshta është dashur vite me radhë ti me arrit deri në atë nivel të komunikimit. Me një idhnim tonin dhe një reagim mbas idhnimit e prishë këtë atë që ke ndërtu, domethënë më herët. Dhe për këtë shkak pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e këshilloi kët ashabi që mos hidhrohet apo të zemrohet. Por nëse ndodh që zemrohesh, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar gjithashtu, ka thonë me abdest. Pse se hidhrimi është në ndikim shejtanit. E shejtani do thotë është nga zjarmi. Me abdest edhe e freskon trupin tan. Pastaj është vërtetuar edhe shkenca rreth se njeriu kur është nervoz dhe me abdest dhe freskohet edhe në aspektin e shëndetësisë, dhe më thonë freskimi i sistemit nervor e ndihmon atë që ai faktisht të jetë, do thotë ma që ai të jetë, do thotë ma i freskët edhe ta mbron vetë vetën nga ndikimi i nervozës. Kjo është, do thotë, të merë abdes nëse nervozës. E dyta, ndërë e pozitën, nëse e ullë, ngritën kom, nëse e kom, ullu, poshtë, do më thonë. E treta thuj, ja unë dhu billahi min e shejtani në rogjim, se i hidhrimi jenë nga shejtani dhe kur thuti, o Allah, rujem nga shejtani i mëlkuar, atëherë, Allahu të mbronë. Dhe gjithashtu, bën dua vazhdimisht që o Allah, largo ma hidhrimin si ves për vetës time. Dhe korrigjoj e vetë vetën tonë në kuptimi që nëse i hidhrohesh vend e pa vend, ku duhet dhe ku s'duhet, ta denosh vetën tonë, do mund denimi mund të jetë faktisht mënyrë materiale, me obligime fetare, në forma të ndryshme, do mund denoj vetën tonë që faktisht të korrigjosh. Pra këto janë disa këshilla që e kisha dhënë këtij vëllau që domthonë nëse kur ti ndodh zemrimi dhe si metodë për ta shëruar domthonë zemrimin, duaja dhe dënimi vetvetes kur ai zemrohet. Edhe një pyetje vetëm do të munduash sa më shkurt të përgjigjesh, a lejohet përdorimi i kontraceptivave masave përndaluese për të mos mbetur shtatzënësi nga ana e gruas ashtu edhe nga ana e burrit në Islam?
për dira shkurt pasi që do të kohave që në mund nuk në kameti, lejohet të përdoren masat kontraceptive nëse ato nuk e dëmtojnë shëndetin e burit apo gruas. Të gjitha masat kontraceptive që nuk kanë pasoja për shëndetin e burit apo gruas lejohet dhe që nuk shaktojnë në më thonë sterilitet. Masat kontraceptive që dëmtojnë shëndetin dhe kryen sëte nuk lejohen fetarisht. O që ndërë, zoti Jusuf Lef, me të kësaj botë dhe botës tjetër, këtu është fundi këtë misioni, vinke që s'kemi dhe më të përko, ka pyetje të shumëta, por shpesore se ndë njëherë prej misione tjera të përgjithshme dhe pyetje të tjera. Në gjithë së ndërruar, këtu është fundi këtë misioni drejtë të vërtetës, në dhej që të këtë misioni ishëm se brejmë, sa fi person të kishim të logon be kiralimi, kurse bashkëpunëtor teknik Avnia Lunatën e mirë dhe mirë dhe gjofshim.